Në gjithë jetimin e Ramës, unë nuk pashë që Ramë thoshte në gjithë fort apo në gjithë veçantë. Praktikisht, të gjithë ato që ajo e lëbëroi janë gjëra të ditura, janë fakte të njohura të raportit midis Shqipërisë dhe Greqisë, por sigurisht që ne na bën përshtypje fakti që është në Athinë, që e thot para shqiptarëve, disa të vërteta të mëdha, të cilët përbëjnë agjentën e Shqipërisë përballë Greqisë. Sigurisht që ishte një moment digniteti dhe mbështetje për gjithë emigrantët shqiptarë që janë në Greqi, pa dyshim që ne jemi popuj miq, por kemi dhe konkurencë, sepse shtetet janë në rivale midis njëri tjetër, dhe Shqipëria është totalisht një stat tjetër. Kryenisi i Shqipërisë nuk shkoi të bënte një vizitë zyrtare në Greqi dhe aty pastaj mbante tezat e qeverisë shqiptare, po u takua me shqiptarët. Pra u takua me bashkëkomosit e vet, dhe sigurisht që sa herë që bëhet fjala për raporte me Greqinë, e dëgjova dhe gazetarin, pasi se unë e mirë kuptoj dhe respektoj çdo gjë që thot çdo gazetar dhe çdo media greke, po mbëri përshtypje thosë Edi Rama erdhi me ditë që ajo presidente e Greqisë tha vetëm Maqedoninë fal. Do të thënë për media, siç e tha Stoikos, momenti ka marrë shumë rëndësi. Po padyshim, sepse ata mendojnë si të gjithë tjerët që bota vërtitet rreth atyre, e kupton? Padyshim që historia lasht që ne e njohim, ata do të jenë shumë krenar, por këtu bëhet fjalë për një vizitë me diasporën shqiptare, e cila si gjithë problematikat midis dy vendeve tona ka pas momentet e mira, siç e bëri qartë kryeministri, edhe momentet të cilët ne jemi mirënjohës Greqisë, po sigurisht edhe gjithë ai racizëm i përsëritur edhe që ndoshta do të thotë Zoti Idrizi, merr tjetër rëndësi, marrin tjetër rëndësi mesazhet e Ramës tani dhe jo në një kohë tjetër. Më lejo të vazhdoj atë që kisha, dhe padyshim që ta them këtë gjë. Pra unë nuk e di pse Rama shkoi tani, a ka lidhje me 12-ën e këto të tjera. Por edhe një herë po e përsëris. Edi Rama sot artikuloi ato gjëra që duhet ishin, janë, do të jenë dhe janë të njohura, që janë çështje të interesit kombëtar të Shqipërisë me Greqinë. Pra ai sot foli për ligjin e luftës. Pra, hapi çështjen e ligjit të luftës, një apendiks apo skizofreni ballkanike, siç ka thënë edhe ministri i jashtëm i Greqisë për shkak të zotit Kocias, i cili është, kur flasim për fiksit mirë, flasim për drejtë njeriu të Belerit, pas edhe dalin për tjerët, se kjo është tem tjetër, pra njeriu që ka është dënu për poshtërimin e Republikës së Shqipërisë dhe është dënu edhe në Greqi, por ndërkohë ne nuk fokusohemi tek një gjë që është e rëndësishme midis dy vendeve, pra heqja e ligjit të luftës. Ligji i luftës është si mund të flasim ne për dy shtete që dialogojmë, si mund të flasim ne për dy popuj miq, për 84 vjetësh marrë në KMB ligji i luftës, cili është një handikap nga e cilë ne duhet ta fillojmë, le të themi, dialogun me Greqinë, po sigurisht edhe çështja të drejtëve të shqiptarëve të çamërisë, çështja e pensioneve dhe shumë çështje të tjera. E thënë kështu, është gjë shumë e mirë dhe Rama rrimi dinjitetin e gjithë shqiptarëve, por edhe të vetit, që i ngreti këto çështje midis Athinës, por ajo që mua më kontraston, dhe unë e kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, çështjet e tilla që përbëjnë interesin e Shqipërisë përballë Greqisë, nuk thuhen në distancë. Jo, nuk thuhen, nuk thotë një herë thohet, një herë lehet, një herë thohet, një herë lehet, po ka nevojë për një kontinuitet. Për te kësaj, dhe pastaj po e mbyll ti leje edhe rradha kolegëve. Shiko, padyshim që ne kemi një fqinjë që na lidhen shumë gjëra bashkë. Që kur është krijuar njerëzimi apo kur njerëzit kanë filluar të kuptojnë, ne kemi qenë njët me Greqinë, madje do të thoja edhe një bashkësi ku përplasëshin edhe mitët edhe primet. Dhe gjatë gjithë saj kohë, më ka bërë gjithmonë shumë përshtypje, fakti që shumë herë Shqipëria dhe Shqiptarët, po edhe gjithë ata që e kanë përfaqësuar Shqipërinë, për hirë të marrëdhënieve të mira, ne gjithmonë kemi heshtur për agjendën shqiptare. Pra, hase, nuk kemi qenë të barabartë, kemi pas një lloj inferioriteti për shkak të rrethanave. Ajo që kontraston është fakti që ajo që ka bërë Edi Rama sot do ta bëjë të gjithë dinjitarët shqiptarë. Pra, kur ti përfaqëson vendin në raport me një vend tjetër, reciprociteti, dinjiteti duhet të prevalojnë. Dhe bëri shumë mirë që e tha Edi Rama, pasisht që mund ta shohim në kundërshtrime të ndryshme për shkak të po e pa nga politika e brendshme, mund të gjejm sa të duash, por ajo që unë dua të theksoj është fakti që interesi kombëtar i Shqipërisë, sa herë që bëhet fjalë për Greqinë, kalon nga disa çështje të cilët janë themelore, siç është çështja e ligjit të luftës, çështja e drejtave të shqiptarëve të çamërisë, çështja e pensioneve dhe çështje të tjera që janë të ditur. Ato janë në themel edhe të dhe për ta përfunduar do të thoja, unë parësisht se në gjithë këto vite kam parë intimidimin
tërheqen mungesën e reciprocitetit nga të gjithë dinjitarët shqiptar, në fund fare kjo nuk ka shërbyer për të pas marrëdhënie të mira me Greqinë, sepse vazhdimisht na dalin krizat si këto që i shohim. Që do të thotë, vetëm qëndrimi me reciprocitet, me dinjitet përballë, si fqinj të barabartë. Si fqinj të barabartë, drejtajtimi i këtyre çështjeve në tavolinë dhe në mënyrë të vazhdueshme, janë ato që i zgjidhin këto probleme që kanë drejtësitë e tyre.